Kthehemi miq në këndin e intervistës, do të flasim për disa prej zhvillime kryesore të aktualitetit dhe këto minuta do të ndajmë me koordinatorin kombëtar të Pranpartisë Demokratike, njëkohësisht dhe antar e Këshillit Bashkiak të Tiranës, ekspert ekonomie Mateo Spau. Mirëseret, faleminderit zotë. Mirëse ju gjeta. Kënaqësi. Në fakt, po e nis nga një fokus në ta kemi në disa zhvillime që ju përfshin edhe ju si edhe si antar e Këshillit Bashkiak, por edhe si koordinator kombëtar i Partisë Demokratike, po e nis nga një letër që në fakt, në është këthyër për kjo loja e letrave në politikën shqiptare. Zotin Rama e lajmëroj dje krah komisionerit anë letrën për zotin, pra një ftesë për zotin Basha, sot e ka dërguar edhe formalisht letrën. Shenje mirë kjo, apo është nga ato të ngecurat si që ndodhin zakonisht në politikën shqiptare? Kam frikë se është e dyta, dhe kam frikë se është e dyta sepse në letrën e zotit Rama nuk ka data konkrete dhe nuk ka propozime konkrete, me thënë ndryshe. A ishtë prej një vullnet bashkëpunimi për arsye se ka ardhur një ndërkombëtar si Han, dhe sa po të kthehet Han, do të rikthehemi avazit shqiptar të përhershëm të konfliktit të në vazhdim. Për mendimin tim, do të përdorim për gjë tjetër, verse grisjes, po që ka një çështje që ku e dalloj unë seriozitetin nga mungesës seriozitetit. Pikë së pari, nëse ekziston një vullnet për dialog, nuk është pazvendësueshme të vijë ndërkombëtar. Sepse ndërkombëtarët do thotë pikërisht keni nevojë për dialog. Elementi i dytë, në letër duhet ishin qartazi të shënuar dhe të evidentuar data ku mundet të ndodhte ky dialogu, mundet që të propozojë një format konkret për cilën mundet të ndodhte dialogu, mundet të propozonte një vend konkret dhe jo një gjë në ajër. Kjo gjë do të thotë pra. Gjeta, mund të shkojë edhe si një hap i parë, duke pritur me shpresën që të vazhdojmë me dytë. Ku qëndron problemi? Problemi qëndron që presupozohet që të ketë një përgjigje po me një letër nga ana e zotit Basha, kryetarit të opozitës. Dhe me këtë përgjigje, edhe kryetari Basha besoj se do të, si që ka parlamentuar edhe sot, do të thotë po jemi disponueshëm për dialog. Po pastaj hapi tretë, kush do jetë? Pra do të jetë prap. Fakti që mirë, kur ta bëjmë këtë dialog, si në që mënyrë, për qëfar do flasim dhe të japim një afat së kadencë, sepse në fakt dialogu askush nuk e pengon njeri që të bëjë dialog. Dhe për mendimin tim është e gjitha një çështje për të marrë kohë nga ana e zotit Rama. Për marrë për çfarë? Të ndërkohë që Han të kthehet në shtëpi dhe që të thotë ja në fillim në procesin e filluam, mirë po pastaj u prish ose mori ngërçë rrugës. Pra besoj se vetë disponibiliteti i kryeministrit sa më shumë të kaloj koha nga takimi ndërkombëtarit, pra aq më shumë do të ulet dhe do të futen ngërçe, probleme, shtysa, shtyrje e kështu me radhë, që do të bëjnë që reforma në drejtësi edhe një herë të bllokohet. Kam përshtypjen që kjo reformë është, domethënë, është realisht e rëndësishme. Është e rëndësishme sa së paku qeveria nuk do ta aprovojë, pra në sensin se. Po shumë interesante se qeveria thotë që nuk do opozita, zoti Spau. Një opozita ka një draft të caktuar, i e aprovuar nga Komisioni i Venecias. Pra nëse është i aprovuar nga Komisioni i Venecias dhe kam mbështetjen e opozitës, kush problemi, s'ka as nevojë për dialog, le ta çojmë në parlament dhe të mbarojë puna aty. Pra kjo është shumë e thjeshtë. Natyrisht që nuk janë gjërat kështu, aq më shumë që ne kemi dhënë konsensusin ton për Byron Kombëtar të Hetimit, pjesë e reformës në drejtësi, dhe edhe këtu mbaron më njëherë nga e para. Por reforma në drejtësi ka shumë problematika për mendimin tim që duhen parë dhe duhen zgjidhur për të ardhmen në Shqipëri, që lidhen që nga rekrutimi dhe formimi i gjykatësve e kështu me radhë, pra për mos të krijuar ngërçje të llojit ose për mos të krijuar gjykatës me pak më kurs. Me stadin aktual që kemi trupën gjyqësore, po. Ata që janë, a mund të bëhet, a mund të implementohet një reformë drejtësi nëse bëhet ashtu siç është thënë deri tani, siç është konsultuar me Komisionin e Venecës. Pra, a janë në gjendje kjo trup gjyqtarësh, këta njerëz, ju jeni shkolluar jashtë zoti Spau dhe keni ardhur këtu pavarësisht se në një fushë tjetër. Mos ndoshta duhet ta shohim në këtë sy edhe reformën drejtësi, pa që të mundemi të rekrutojmë ata njerëz që janë shkolluar në Perëndim, kanë marrë një tjetër kulturë, kanë një tjetër koncept për drejtën në Shqipëri. Atëherë, po bëjmë një llogari të thjeshtë. Të bësh sot universitetin për juridik do 5 vjetë. Pas këto 5 vjetë, nëse ke fat, futesh në shkollën e magjistraturës dhe duhen së paku 3 vjetë, pra janë 8 vite.
Veç kësaj, duhen edhe disa formime që gjyqtarit jetë i mirë realisht. Çfarë kemi patur në Shqipëri? Le të shikojmë pak historinë tonë të afërt. Kemi patur një periudhë historike me rreth 60 vjet ku gjyqtarët nuk kishin ndonjë shkollë të veçantë. Në kohën e komunizmit, gjyqtarët mund të ishin edhe të ishin bërë njerëz relativisht të thjeshtë me një përgatitje relativisht të ulët dhe dënonin njerëzit edhe atyre kur nuk kishte një ligj të përcaktuar. Pra, njerëzit nuk janë dënonuar thjesht për shembull për agitacion propagandë, ligje të padrejta, por prapse prap ligje, por janë dënuar edhe atyre kur nuk ka patur ligje. Pra, ky nuk është gjyqtar. Nga kjo e kaluar vjen Shqipëria. Dhe pastaj kaluam në vitet e demokracisë, në vitet 90, ku nevojit ishin absolutisht gjyqtar, që mos të ishin komunist, dhe sepse dhe të ishin gjyqtar të vërtet. Tjetër problematik, sepse, ashtu si që tam pak për para, duhen së paku 8 vite. Pra nëse ne do të fillojnë një sistem gjyqësor të ri, në 92-shin, do duhet që të vinë të viti 2000. Që të kishim një sistem gjyqësor. Kështu që edhe këtu u krijuar një ngjarje tjetër dhe u detyrua një përshpejtim i formatës shkurtuar, dhe natyrisht edhe produkti përfundimtar nuk mund të jetë produkt që meriton notën 10, mund të jetë një produkt në rastin më të mirë që merr notën kaluese. Pra, problemi i parë për të reformën e drejtësisë është i formimit të gjyqtarëve në Shqipëri, për mendimin tim. Dhe një reformë e mirë, pra edhe nëse do të aprovoj kjo reformë në pranë më parë se sa të vi pushimet e verës, prapse prap do duhen vite që realisht implementohet dhe të interpretohet në mënyrën e duhur që shqiptarët të ndjejnë përmirësimin e situatës. Pikërisht, sepse është kështu, atëherë ne kemi tendencën si shqiptarë që të shtymë gjërat një orë më parë, ndërkohë që duhet të përshpejtojmë një orë më parë pikërisht sepse duhet një farë kohë që ato të implementohen. Dhe pikërisht frika ime është që reforma në drejtësi të shtyhet dhe të shtyhet dhe të shtyhet dhe të shtyhet dhe shqiptarët mos të ndjejnë asnjë lloj benefiti dhe të vazhdojnë një gjendje, më lejoni shprehjen, një gjendje moçalore, ku nuk ndryshon gjë, ku kemi ujë të ndënjur dhe ku në parlament kemi ato situatë përse përket cilësisë deputetëve dhe ku siguria e përgjithshme është mjaft problematike dhe ku shqiptarët fatkeqësisht nuk kanë drejtësi. Ok, dalim tani në një çështje konkrete. Ju jeni antar i Qytetit Bashkiak Tiranës, ju kemi parë edhe aktiv në diskutimin për çështjen e parkut. Çfarë po ndodh? Ka nga njëra anë një këmbgulje të bashkisë, kryetarit bashkisë për ta çuar përpara një park lodrash, siç thotë për fëmijët, ndërkohë që ju jeni bashkuar në një farë mënyrë pasi opozit, shoqërisë civile, një grupi të shoqërisë civile që këmbgulli që në fillim që aty të mos ndërtohej ky park. Çfarë po ndodh? Pse jeni kundër këtij projekti? Jemi kundër së pari sepse në Tiranë ka rreth 14-15 vende alternative ku mundet të ndërtoj ky park lodrash për fëmi, dhe janë vënde që sot janë edhe të pandërtuara, për edhe të pagjelbruara, pra janë të lënë në mëshirë të fatit. Pra kryetari i bashkisë do të kishte gjitha mundësit që të kthente atë në një vend të gjelbër ose në një kënd lojnash për fëmi. Ndërsa parku i liçenit është një vend i gjelbër dhe duhet ruajtur, duhet mirëmbajtur, jo duhet shkatruar. Sidomos pranë digës së liçenit artificial. Pra, ndërkohë që ka shumë e shumë alternativa, kryetari i bashkisë zgjedh që të ndërtoj dhe të hedhi me tonelata e tonelata beton dhe hekur në parkun e liçenit artificial dhe bles në pjesën më të mirë të parkut, pra është pjesën qendrore. Dhe kjo gjë natyrisht për mendimin tonë nuk ka sens, ose më mirë ka sens, por duhet të mendojmë për gjëra të këqija për t'i dhënë një sens. Cilat janë të këqija? Gjërat e këqija mund të jenë që me anë të këtij këndi lojnash, kjo të përdoret si një kal troje, që gjitha jo zonë të urbanizohet, të jepen leje ndërtimi për kulla shumë kaqe. Ka një projekt për ta urbanizuar, pra për t'i dhënë një emërtim ndryshe parkut dhe tani artificial kombëtar, siç e kemi quajtur? Ju kujtohet në shtatorin e kaluar, ishte një projekt i qeverisë qendrore, quhet hyrja e parkut të Tiranës. Ajo hyrje e parkut ishin në fakt hyrje apartamente, jo hyrje e parkut, po ishte pra e gjithë zona që shkon nga garda e lartë, që ishte interesuar nga së paku 7 godina, ku kryeministri atë kohë thoshte që do të kishte edhe hapësirë për policinë ose për mjedise publike, por në fakt pjesa më e madhe ishin mjedise tregtare dhe mjedise banimi. Dhe kjo nuk kuptonte në mënyrë direkte shkatrimin e gjithë asaj pjese të parkut. Pati një reagim në atë kohë, qeveria u detyroi ta tërhiqte, dhe
Ai projekt nuk e dim nëse është anulluar, apo është bërë dhe zbërja shtetit, si që kemi ca informacionet e pa konfirmuara, apo qëfar, nuk e dim. Dhe përse përket, parkut të fëmive, ose këndit lojrave, që është një këndi math lojrash, ka disa aspekte, disa probleme. Kryen Bashkiak i Tiranës nuk e ka sjellë këtë si projekt për të aprovuar në Këshillin Bashkiak. A e ka sjellë qoftë edhe si projekt, si diskutim, absolutisht jo. Në komisionet e Këshillit Bashkiak apo diku? Nuk është përmend, un jam antar i komisionit, zënës kryetari i komisionit të ekonomisë. Dhe duhet ta sjellë sepse gjithë ato që janë shpenzime duhet të kalojnë nga komisioni i ekonomisë. Dhe janë rreth 2 milionë dollarë shpenzime aty zyrtarisht, kështu që nuk janë pak. Kështu që nuk është sjell asgjë, pra është bërë në mënyrë të fshehur. Përse për këtë projektit, edhe ky u desh, nuk e di se sa muaj protesta që të nxirin një bocet minimal mbi se si do ishte, pra ne nuk dimë as se si do ishte. Thjesht ishte një zonë e rrethuar dhe kaq. Elementet të tjera kanë lidhje me gjithë faktin që premtuaj që nuk do prej asnjë pemë, nuk do të përdorej beton, nuk do përdorej ekur, kështu që nuk kishin nevojë për një leje mjedisore. Ndërkohë që nga fotot që ne nxorëm kur u futëm në park, ishte, më falni për shprehjen, duket e ekzagjeruar, por ishte një makabritet. Të shikoje tonelata, tonelata petrol, me dhjetra rënjë dhe pemë të prera, me foto të dokumentuara, dhe nuk e di sa hekur e vendosur aty. Dukeshin si, nuk duke si park, duke si diçka tjetër. Dhe, natyrisht, kemi ndaluar natën, për shembull, makina me materiale të ndryshme ndërtimi, sepse i sillnin natën. Pra, gjithë kjo situatë, nuk e kuptoj, nëse çdo gjë është e ligjshme, pse i sillnin makinat natën, pra në dy të natës. E kështu me radhë. Pra, mos bëj zhurmë ditë. Absolutisht, pra, për mos bërë zhurmë ditën, që njerëzit mos shikojnë se çfarë bëhet. Pra, pra, gjithë kjo çështje është një çështje që nuk ka asnjë transparencë. A duhet kaluar domosdoshmërisht një projekt i tillë, qoftë edhe nëse do të ishte konform vetëm park lodrash me drunj, me riciklim. Po të ishte, okay, ricikluar është një çështje. Pra, flasim në praktikën ligjore, a duhet kaloj patjetër në Këshillin Bashkiak? Në praktikën ligjore. Është parlamenti i Tiranës. Kryetari i bashkisë nuk ka detyrimin të kalojë një projekt të tillë në Këshillin Bashkiak, por ka detyrimin të tregojë dhe të kalojë për aprovim në Komision të Ekonomisë faturën e shpenzimit. Kjo nuk ka ndodhur. Kjo nuk ka ndodhur. Shumë e thjesht nuk ka ndodhur. Dhe elementi tjetër është, po mirë, nëse ky park që ka shumë i thjesht për fëmijët, përse nevojiteshin 4 rjeshta me policë ditën e hënë për të mbrojtur këtë gjë kaq të vogël? Aty justifikohet në faktin që mund të dëmtoj gjitha jo që farin që investuar dhe tani, se bëhet fjallë për investime, për taksa. Qërë, bëhet fjallë për investime, por në sensin konkret, a ka mundësi që një delegacion të shkoj aty brënda dhe të verifikoj këto investime si po kryen pikërisht, sepse nuk ka patur transparencë. Jo, nuk ka ndodhur kjo gjë. Dhe pra, gjitha ta personin që kanë kërkuar vazhdimisht që të shikonin se si po kryeshin punimet, me cilat materiali po kryeshin, natyrisht nuk i është lejuar. A do i drejtoni, a keni marrë një nismë, mund të kërkoni blokimin e punimeve, ma sigurie, ta denonconi, ta kërkoni jetim të plot për këtë ngjarje? Ne kemi kërkuar në gjykat, kemi bërë padi, blokimin e punimeve si një punim të palishëm. Dhe në fakt është një punim i palishëm, sepse vetë Ministri i Mjedisit ka thënë që nuk ka patur asnjë lloj aplikimi për leje mjedisore për punimet. Dhe, nga krau tjetër, pikërisht sepse aty kemi provuar që ka beton dhe ka hekur, pra absolutisht ka efekt me mjedisin, kemi quar padinë në prokurori. Dhe prokuroria me pa tjetër duhet të prononcohet. Pra edhe prokuroria për mendimin tim nuk mundet të presi më, duhet të japi mendimin e vetë. Pse kjo heshtje, si pasur? Pra, pse kjo heshtje? Ne kemi dyshimet tona, pse kjo heshtje? Mos veprim në këtë rast, nuk është? Absolutisht. Por, letë thotë, kjo është e ligjshme. Nuk është problem, e marim parasysh. Por nuk mund të të thotë do të këtë, sepse dhe vetë prokuroria e di që aty është ndërhyrë, aty është ndërhyrë në normalitetin e parkut dhe në mjedis, është derdhur beton, është derdhur ekur, ka një pak mjedisor, dhe si pasoj duhet të pezulloj punimet, sepse aji nuk ka leje. Nuk mund të t'i kërkojmë qytetarëve shqiptarë që të mos ndërtojmë pa leje, dhe nga ana tjetër vetë institucionet shtetit shqiptarë si që është bashkia të ndërtojmë pa leje, se për ndryshe
Nëse nuk e fillojmë nga këtu shtetin e së drejtës, atëre nuk jemi më në shtetin e së drejtës. Jemi në një shtet policor, më fani për shprehjen xhambaz, dhe një shtet që nuk e dallon asgjë nga republikat e tjera autoritare, diktatoriale. Nëse ne nuk, si institucione shtetërore, nuk e respektojmë ligjin vetë, dhe edhe shëmbullin për qytetarin nuk mund ta japim. Do të ishte komplet një republikë, ose siç po bëhet fatkesish një republikë autoritare. Sepse në fund fundit, më lejoni, çfarë është morali kësaj fabule? Morali fabulës është që ne nuk po na jepet e drejtë as për të protestuar. Ne protestuam ditën e shtunë, protestuam ditën e hënë, në mbështetje të shoqërisë civile para parkut, dhe përgjigje nga ana e policisë ishte shkopi gomës, arrestimi i shumë edhe antarëve të Partisë Demokratike. Pse? Sepse kishin protestuar? A ishte një protestë e dhunshme, sepse policia ka bërë padi konkrete ndaj eksponentëve të Partisë Demokratike për dhunë ndaj forcave të policisë. Po mirë, më falni, dhe policë të shtyrën në spital. Çfarë mbronin këto policë, forcat e policisë? Në qëndrimin zyrtar një investim publik. Atëre, të institucionit bashkisë. Po mirë, po investimi publik duhet të ketë leje. Ato forcat e rendit ishin të parat që duhet të pezullonin sipas ligjit, duhet të duke filluar nga Inuku atë ndërtim. Po ta marrim ndjekjen e ligjit. Pra, nëse ne ecim sipas ligjit, i bie që çfarë ka ndodhur, thjesht që policia ka penguar njerëzit që të protestojnë. Përmendët IKMT-n, pra, ish Inukun. Ja keni shprehur si antar të Këshillit Bashkiak, si përfaqësues të djathtë para të opozitës në Këshillin Bashkiak, edhe IKMT-s një kërkesë për të ndërhyrë në këtë situatë. Ne kemi bërë këtë gjë. Ne kemi me anë të letrave të ndryshme, të protokolluara kërkesa zyrtare, kemi kërkuar llogari kryetarit të bashkisë me investime të ndryshme. Për shembull, në hyrjen të Tiranës, pra rrugën Dritan Hoxha, midis Shqiponjës dhe Zogut Zi, janë kryer punime. Pa tender, kush i ka kryer këto punime? Me cila legë ka kryer? Nuk e dim. Në rastin tjetër, kishim ato bojatisjet e çerdheve. Kush i ka dhënë fondet, që ta dim, sepse nuk do të donim që nesër pas nesër... Vetëm bojatisje ishin? Ashtu më duket, se unë nuk e di, ne nuk e dim faturën financiare. Sa para janë derdhur? Unë nuk mund të them. Se them dhët, është një gjë që është erët, ndërkohë që duhet ishte super transparente për qytetarët e Tiranës për ditur nëse financuesit e bashkisë do kenë do një interes nesër pas nesër, do favorizojnë apo jo. Ndërsa në këtë mënyrë ne nuk dimë asgjë. Kemi bërë kërkesë çfarë ndodh aprava Ministrisë së Brendshme me atë bunkerin që ishte 10 metra nga bashkia dhe bashkia nuk na kthente përgjigje. Kryetari i bashkisë mund të sigurisht kuptonte. Pas djegjes është ndërhyrë. Dhe para dhe pas. Jo, është ndërhyrë më. Tani nuk e dim se kanë rrethuar sërish, se këta për të rrethuar gjërat janë të papar, më falni për shprehjen, kanë rrethuar Shqipërinë për 40 vjet, kanë rrethuar parkun, kanë rrethuar bunkerin, me sa duket i përket Partisë Demokratike, ajo që heq kufin me Europën, heq kufin dhe çliron Shqipërinë, heq vizat, heq rrethimet. Kjo është politikë. Kjo është politikë, por... Mos ka nota fushate? Jo, nuk do të thoja, nuk është në të fushat, është politikë, por është një politikë që shtrihet mbi realitetin e të kaluarës. Si do të vazhdojë PT-ja për parkun? Do protestohet sërish, duke pas parasysh edhe bilancin, se pati goxha të arrestuar, pavarësisht se pastaj me vendim gjykate u la në thjesht me detyrim paraqitje, ka një padi në një numrit më të deputetesh, çfarë do të bëjë opozita? Natyrisht, në këtë situatë opozita nuk mund të bëjë gjë tjetër, vetëse të rrisë zërin dhe të vazhdojë protestat. Sepse në këtë situatë ku shteti shkel ligjin me dyja këmbët, ne dy alternativa kemi, ose të kyçim gojën dhe të i dorëzohemi fatit ton, dhe ta lëm fatin në duart e qeverisë, dhe kjo gjë do të thotë automatikisht shkatërimi i demokracisë në Shqipëri, ose alternativa tjetër është që të marrim përgjegjësit tona si opozitë, të dalim në rrugë, të sensibilizojmë çdo qytetar, dhe ta ngrëm në këmbë këtë vend, kundër gjitha abuzimeve. Pa haruar edhe ato që kanë qenë defektet tona, absolutisht, sepse edhe kjo duhet marrë parasysh, por duke bërë një dallim të qartë, sepse nuk është e mundur që sot njerëzit mos të lejohen që të protestojnë. Edhe ata persona që kanë fjetur pjesë të shoqërisë civile, jo brenda territorit ku të ndërtohet kopshti, parku për fëmijët, i lodrave, por në krah,
edhe atyre ju janë marrë tendat dhe me forcë janë ndjekur. Ndërkohë që vite më parë, kur Zoti Rama donte të protestonte, jo vetëm që blokoi bulevardin dëshmorë të kombi duke shkatruar trafikun e Tiranës, kjo tjetër përgjegjësi, por ju dhanë të gjitha të drejtat për të protestuar. Pra e drejta e protestës është si element bazik i demokracisë. Ndërkohë që ne sot, po na kërcënohet edhe kjo e drejtë minimale. Nuk u jepet leja, po çfarë? Sepse u qitë proteste palishme, organizimi, akuza kryesore është tubim i palishëm. Që tjetë tubim i palishëm, duhet të ketë një ligj që thotë që ti duhet të marrësh leje. Ndërkohë që ka kohë që kemi një ligj, që ai ligj ka ndryshuar, dhe ka kohë që kemi një tjetër ligj, i cili thotë që thjesht informohen organet e policisë, nuk i merret leje organit policisë. Kaq. Kështu që natyrisht ka ndryshuar dhe nuk dim gjë. Tani nëse kanë bërë fshehur azi si punën e projektit të parkut, kjo është një çështje tjetër. Por pra organet e policisë natyrisht ishin të informuara, jo më kot kishin një më shumë policë se manifestant. Ndërkohë që në Shqipëri, në po atë ditë ku bë protesta, kemi patur dy tentativa vrasjeje dhe nuk e di sa aksidente rrugore. Po. Okay, tash se thotë tentativë vrasje tek protesta. Jo, te protesta. Okay. Në Shqipëri në pjesën tjetër, nëse policia do ishte në krye të detyrës kundër krimit, unë besoj se nuk do të ishim në atë situatë. Pra, çfarë ndodh? Ndodh që vendi lihet zbuluar, nga krau tjetër policët me katër rreshta, katër rreth për të mbrojtur çfarë? Një park? Vetëm park? Mos ndoshta protesta dhe përfshija e opozites e politizoi pak çështjen, duke pas parasysh qëndrimin e vazhdueshëm janë një grup të rinj që e kalojnë edhe natën aty në ftohtë, zoti Spau. Pikërisht për këtë arsye, ne i dhëm solidaritetin tonë, jo thjesht sepse këta të rinj kishin dalë, por sepse kauza është një kauzë reale, është një kauzë e gjithë qytetit të Tiranës. Po mos i dëmtuat me politizim pak të kësaj çështje. Shikoj, ne morëm, kemi dy elemente, ne pranuam të ndihmonim, por nga krau tjetër, gjë që është më e rëndësishme dhe vjen para kësaj, ne interpretojmë ato që janë shqetësimet shoqërore dhe publike. Pra, nuk është se Partia Demokratike është në kullën e vetë të Fildisht dhe shef punë të vetë. Ne praktikisht çfarë kemi bërë? Nuk kemi bërë asgjë tjetër vetë se kemi dëgjuar ankesat e qytetarëve dhe edhe ne kemi gjykuar që ishte një gjë e jashtëligjshme, që ishte kundër cilësisë së jetesës së Tiranës dhe ishte një abuzim i pushtetit. Që edhe ne dolëm për të drejtat që janë drejtë të gjithë shqiptarëve në fund fundit. Nuk është se Partia Demokratike, shikoni në vetvete, edhe me ndërtimin e këtij parku, ashtu si Partisë Socialiste, Partisë Demokratike, Lëvizje Socialiste, nuk i prishet, më falni për se jemi drejt për drejtë, nuk i prishet ndonjë punë se është bërë një park këtu ose një park atje. Por ju prishet qytetarëve të Tiranës. Dhe pikërisht ne për këtë arsye, për të interpretuar revoltën e tyre, edhe për t'ju dhënë zë aty, ne çfarë bëm? Thjesht protestojmë. Kjo është e gjitha. Qartë. Zoti Spau, faleminderit. Shpresojmë që të marrë zgjidhje sepse po të vazhdojmë kështu do të jetë një histori e pafund, historia e një parku lodrash në pamjet parë. Shpresojmë mos të ketë diçka më pas. Faleminderit shumë për bisedën. Faleminderit ju. Miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët. Ndajemi këtu bashkë. Mirupafshim.